Psikologjia e smirësisë së Zilisë, një hulumtim i mendimeve tërbueshëm të njeriu. Njeriu, ndër të gjitha krijesat e natyrës, është i pajisur me një spektër të gjerë emocionesh dhe ndjenjash që ndikojnë në sjelljen dhe perceptimin e tij ndaj botës. Një ndjenjë e zakonshme që shfaqet në brendësi të njeriut është smirësia dhe zilia. Në këtë artikull do të hedhim një vështrim mbi natyrën e këtyre emocioneve, shkaqet e tyre dhe ndikimin e tyre në jetën e përditshme të individëve. Smirësia, ndjenja e paharmonisë dhe pakënaqësisë. Smirësia është një ndjenjë e përbashkët e shprehur nga njerëzit, e cila shkaktohet nga ndjenja e paharmonisë dhe pakënaqësisë me gjendjen e tyre aktuale. Një person që ndjehet i ziliqar ka një ndjesi të pafuqisë për të arritur apo përmbushur dëshirat e tij, të cilat mund të jenë të lidhura me karrierën, marrëdhëniet personale ose qëllimet e tjera në jetë. Smirësia mund të përkeqësohet kur një person ndjehet inferior ndaj të tjerëve, duke u krahasuar me sukseset apo pasurinë e tyre. Shkaqet e smirësisë mund të jenë të ndryshme dhe të shumta. Rrënjët e saj mund të vijnë nga komplekse emocionale të krijuara në fëmijëri, ndikimi i prindërve apo shoqërisë, ose përvojat e dështimeve të mëparshme. Smirësia është ndjenjë komplekse dhe mund të shfaqet në mënyra të ndryshme për secilin individ. Zilia, ndjenja e dëshirës për të përfituar më shumë. Zilia është një emocion i ngjashëm me smirësinë, por ka një përqasje më të ndryshme. Në vend që të jetë një ndjenjë e pakënaqësisë me gjendjen e vet, zilia është ndjenja e dëshirës për të patur më shumë se sa kanë të tjerët. Një person që ndjehet i ziliqar shpesh e krahason veten me të tjerët dhe ndjen mungesën e dashurisë, vlerësimit ose suksesit për shkak të mungesës së gjërave që i interesojnë. Zilia ndikohet nga kulturat dhe shoqëritë në të cilat jetojnë individët. Kultura e konsumit dhe qasja e materializmit janë disa nga faktorët që ndikojnë në rritjen e zilisë në shoqëritë moderne. Një përqasje të jashtme ndaj suksesit dhe pasurisë mund të shkaktojë ndjenjën e pafuqisë dhe inferioritetit tek individët, çka rrit nivelin e zilisë. Ndikimi i smirësisë dhe zilisë në jetën e përditshme. Smirësia dhe zilia janë emocione të fuqishme që mund të ndikojnë thellë në jetën e përditshme të njeriut. Këto ndjenja mund të shkaktojnë ankthin, stresin dhe dobësinë emocionale. Një person që ndihet i ziliqar mund të ketë vështirësi në të realizuar potencialin e tij, të krijojë marrëdhënie të shëndetshme me të tjerët dhe të përjetojë kënaqësi në jetën e tij. Ndërsa emocionet e smirësisë dhe zilisë janë të natyrshme, është e rëndësishme që individët të jenë në gjendje të menaxhojnë këto ndjenja për të zhvilluar një ndërgjegje të vetëdijshme dhe një ndërhyrje të shëndetshme. Një përqasje pozitive dhe afirmuese ndaj vetes dhe potencialit të vet mund të ndihmojë në zvogëlimin e smirësisë dhe zilisë, duke hapur rrugën për një jetë më të qetë dhe më të kënaqshme. Përfundimi, smirësia dhe zilia janë ndjenja të zakonshme të shprehura nga njerëzit në brendësi të tyre. Shkaqet e këtyre emocioneve mund të jenë të ndryshme dhe të shumta, ndërsa ndikimi i tyre në jetën e përditshme të individëve është i ndjeshëm. Në shoqëritë e sotme, ku vlerësohet materializmi dhe konsumi, smirësia dhe zilia janë sfida të shpeshta për shumë njerëz. Menaxhimi i këtyre emocioneve kërkon një ndërgjegje të vetëdijshme dhe një përqasje pozitive ndaj vetes. Përmirësimi i vetdashurisë dhe përdorimi i aftësive personale mund të ndihmojnë në zvogëlimin e ndjenjave të paharmonisë dhe zemërimin e të tjerëve. Një kulturë e ndërgjegjshme dhe respekti ndaj vlerave dhe aspiratave të tjerëve gjithashtu mund të ndihmojë në reduktimin e smirësisë dhe zilisë. Në këtë kohë të transformimit global, është thelbësore që të përqendrohemi në të ndërtuar një shoqëri ku njerëzit ndihen të inkurajuar dhe të vlerësuar për aftësitë e tyre unike dhe kontributet e tyre në botë. Kjo kërkon një përqasje e ndërgjegjshme nga individët, shoqëritë dhe institucionet në përmirësimin e kushteve sociale dhe ekonomike të komuniteteve tona. Gjithashtu, është e rëndësishme që të njohim se çdo emocion, përfshirë smirësinë dhe zilinë, është një pjesë e natyrshme e jetës njerëzore. Është e kuptueshme që njerëzit mund të ndjehen të pakënaqur apo të dëshirojnë diçka më shumë. Për të menaxhuar këto emocione, ne mund të përdorim teknika të ndërgjegjshme si meditimi, terapia dhe ndarja e kohës për reflektim personal. Në vend që të bëhemi shpërblyes të këtyre emocioneve negative, duhet të përqendrohemi në zhvillimin ton personal dhe ndihmesën e tjerëve. Duke ndjekur një qëllim të madh, duke kultivuar mirësjelljen dhe ndihmën e shoqërisë, ne mund të bëhemi pjesë e një bote më të mirë dhe më të bashkuar.
në fund të fundit për të realizuar një shoqëri më të mirë dhe më të harmonizuar, duhet të nisemi nga një vëzhgim i holësishëm i brendësisë sonë dhe të ndërtojmë një vetëdi të re për nevojat dhe ndjenjat tona. Vetë kujdesi, përkushtimi ndaj të mirës së përgjithshme dhe ndihma ndaj të tjerëve do të na ndihmojnë të shpërbëjmë muret e smirësisë dhe zilisë dhe të përqendrohemi në ndërtimin e një botë më të përgjithshme dhe të bashkuar për të gjithë.